Keni besim tek drejtësia duke qenë se është një temë e nxehtë, një temë sensitive, për shkak edhe personave të cilët janë marrë pandehje. Të kesha mos kesh besim të drejtësia në rastin konkret nuk është gjë më rëndësishme. Gjë më rëndësishme është fakti që çështja i është tru drejtësisë në dorë si fillim. Pra jemi kaluam nga një epokë ku kjo çështje nuk gjykohej fare, në një epokë tjetër ku kjo çështje mund gjykohet. Kjo është pjesa më e rëndësishme për momentin. Pastaj se si do zhvillohet procesi, pastaj do na ngrihet apo do na ulet besimi te drejtësia, do shohim vijim në procesit. Në atë rast nuk kam asnjë informacion. Përveç faktit që ka një fraksion hetimi, domethënë nuk kemi informacion për asgjë më shumë. Është i gjithë hetimi, është pjesë sekrete dhe prokurori nuk e ka ndarë me askënd informacion. Pavarësisht, do në këtë moment procedural për fillimet e hetimeve të kësaj natyre, prokurori nuk ndan informacione. Me askënd, aq më tepër tu kur të vi momenti për të komunikuar akuzën dikujt, atëherë po do jetë momenti që të njoftohen dhe ç'a mund të jenë domethënë personat interesuar në të dosje, por ky nuk është ende ky moment. Qëndrimi kërkoi drejtësi. Pasi jo, thjesht kërkoi drejtësi, të vendosë drejtësia dhe të më japë një përgjigje pse Erisoni nuk jeton. Kaq kam kërkuar. Prokuroria po pas më kanë vitur vetëm penale shkruar të tjera ndaj zotit me diu. A mendoni që është kjo një akuzë mjaftueshme për sa kohë ju keni hyrë djatin në vetë? Për mua nuk është një akuzë mjaftueshme, thash e kam thënë edhe herë të tjera, shpërdorim detyre me pasoja vrasje në një ose më shumë personave. Kështu këtu duhet vazhdoj. Gjithsesi unë përsëri do ta pranoj, si do të vazhdoj nga këtë. Do ndjekësh këtë proces që ndjej kur procesin e mëparshëm? Patjetër që po. Këtë kam pritur, i thon 15 vjet. Thjesht dua një përgjigje, thash edhe një herë, pse Erisoni nuk jeton. Kaj dua nga gjykata. Zonja Duda, deri më tani është pasur një mendim i pandehur për këtë çështje në radhë të instancave të larta. Mendoni se është ai vetëm përgjigjës për këtë tragjedi? Për sa kohë prokuroria, që nga prokuroria e përgjithshme ka çuar vetëm këtë nga zyrtarët e lartë, atëherë un këtë do pra me këtë kam kërkuar, që të jetohet edhe ky dhe të marrë o pafajsi o fajsi. Me të njëjtat prova, kjo është e gjitha. Faleminderit juve. Pra ishte Zamira Durda, e cila foli për mediat, po kështu edhe avokati Dorian Matlia.